Me njëherë pas dëshmisë urgjente që mbërriti gjatë transmitimit live të emisionit Pajgjurm, ne kemi ardhur së bashku me prindërit e Jetmir Shehut për të konfirmuar nëse bëhet fjalë për të njëjtin person apo jo. Aktualisht, dëshmitari ndodhet me personin në fjalë dhe ne, nëse ju jeni gati, do shkojmë për ta verifikuar. Pasi gjatë gjithë rrugës keni qenë në ankth, besoj. Patjetër. Patjetër, po. Më duhet të marr dëshmitarin që të na thotë edhe vendin e saktë se ku ndodhet. Alo, përshëndetje zotri, jam gazetarja që folën pak më parë. Po, erdhë aty. Po, kemi ardhur tek terminali, po ku ndodheni konkretisht? Aty po te terminali, se erdhë. Okej. Mirë, po ju presim këtu. Ja, do presim. Jam fiks tek hyrja terminalit. A ke foto të mëna në fushë? Brënda tek autobuzat? Ok, me njëherë do vem. Për familjarët dukeshin të pafund me ato çaste, ndonëse vetëm pak minuta në ndanin, nga takimi me djalin që dyshohej se ishte Jetmir Shehu, në zonën e terminalit në Kamëz, në vend qëndrimin e autobusve dhe furgonave, na priste edhe dëshmitari, i cili na tregon vendin pak metra më tutje, ku po qëndronte bashkë me të vëllain e tij, i riu të cilin po kërkonim. Përshëndetje. Si je? A go shë që një të një? Atje? Atje, që atë fërë për me një gja? Atë i gja ishë, sa ta kova parë, si jam e se folën telefon. Por do më thënë, i the ti që o jetë mirë? Jo, si kam folë forën, kam t'ja po dhurat. Ashtë vlaj atë me më apet. Sa më shumë në afroeshim, aq më shumë shtohej ankthi tek familjarët në mes të errësirës, në një zonë gjysmë të ndriçuar ndërsa ora shënonte 17:43 minuta, pak sekonda na ndanin nga shfaqja e portretit të atij djali. A ishin gëzimi dhe mimoza përballë djalit të tyre, apo kishim të bënim me një tjetër person? Emocionet të forta përshkruan zemrat e të gjithve, kur nëna i tha këtë përqafim plot mall të birit pas 5 muajve nga humbja e tij. Jetmir i shtangull apo pa familjarët dhe reagimi ndaj tyre ishte i akullt. Fjalë pak në këtë intervistë që dha për Pajgjurm, 32 vjeçari duke i përhumbur. Ç'kemi? Ç'apo bë? Mirë. Si ja këndoni? Mirë. Jetmir shuani apo jo, meqense edhe familjarët të verifikuan. Po. Po kërkohen jetë në studion e emisionit Pajgjurm. Nuk keni pasur kontakt me familjarët apo jo? Po, korrekt. Dhe familjarët ishin në merak për jo. Po padyshim. Ai është i ridhur, është sakt. Un po bëj një konkurs që të pas tre. E caktua që atëre. Është blerë me kontrat, edhe po ri këtu. Të kishte marrë malli për familjarët i takoja? Jo. Ka marrë malli për gruan time të vërtet, e për djemë të mi. Nga një djali rritur në Amerikë dhe i arsimuar në fushën e mjekësisë, Jetmiri për 5 muaj me radhë jetoj në Shqipëri duke u endur rrugëve të kryeqytetit. Emocionet të forta kishin pushtuar jo vetëm familjarët, por edhe stafin e emisionit, të cilët falë dëshmisë që mbërriti në Pajgjurm, u bëhe mundur verifikimi në kohë reale. Falim derit shumë, jam shumë, me lumtur. Ju si baba, keni një mesazh? Falim derit juve, por naturisht jemi të lumtur, është shumë kënajsi është. E prisni që do arrini në gjurmët e djalit sot? Pa dëshim që e prisni, se aji është në rregull, kupton? E prisni. Uroj që mos ndani asë një herë ma. Falem deri, të lumë të goja. Të lumë të goja. Urosh, falem deri. Falem deri. Edhe pse e patën të vështirë, familjarët arritën të abinin një Jetmirin për të marrë me vete, pasi ky i fundit nuk pranon të për shkak të problemeve që kishte shfaqur. Të lumtur që më në fund arritëm të bashkonim këtë familje,
Emisioni pa gjurmë vijon misionin e tij.